Një 25 vjeçar shqiptar është gjetur i pajet në një pyll në zonën e Limazos në Itali, pasi kishte kaluar 48 orë kërkime nga autoritetet. Shqiptari dyshohet se u vra nga pronari një banese gjatë tentativës që bëri për ta grabitur. Lumi Vjosa është duke u përballur me një masakër mjedisore, për shkak se në ujërat e tij janë duke u derdhur mbetje nafte të cilat kanë shkatruar totalisht një pjesë të ekosistemit. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Mark Rutte ka paralajmëruar një skenar të mundshëm mes Rusisë dhe Kinës për të shpërqendruar dhe ndarë organizatën në dy fronte të rrezikshme, ato të Azisë dhe të Europës. Zonja dhe zotërin, përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në edicionin informativ këtu në TV Deo. Një 25 vjeçar shqiptar ka humbur jetën në San Severino di Centrola të Italisë pas një tentative grabitje e cila përfundoi në të shtonë armësh. Trupi i tij u gjet në një zonë të pyllëzuar 2 ditë pas tragjedisë, ndërkohë që rrethanat e ngjarjes janë ende të paqarta. Një ngjarje e rëndë është zbuluar mëngjesin e dieshëm në San Severino di Centola në Itali, ku gjet trupi i pajetë një 25 vjeçar shqiptar, i cili ishte shpallur i zhdukur që prej së dielës mbrëma pas një tentative grabitje të dhunshme në një vilë në Foria di Centola. Sipas autoriteteve italiane, njeriu kishte marrë pjesë bashkë me 2 bashkomas të tjerë në një grabitje, e cila përfundoi me shkëmbim zjarri mes tyre dhe pronarit të banesës. Një nga autorët e tjerë ndodhet në spital me plagë të marra nga arma zjarrit, ndërsa personi i tretë është ende në kërkim. Kërkimet për 25 vjeçarin kanë zgjatur për më shumë se 48 orë dhe janë kryer me ndihmën e dronëve, qenëve nuhatës dhe 10 efektivëve të karabinierëve. Trupi u gjet në një zonë të pyllëzuar në Limazo, ndërsa në vendngjarje ka qenë të pranishëm familjar dhe bashkëdhetar të tij që kishin ruajtur zonën me shpresën për një lajm të mirë. Sipas hetimeve paraprake, viktima mund të qelluar nga pushka e pronarit të vilës rreth orës 22 të satirës, por ende nuk është konfirmuar se kush hapi zjarri pari. Po hetohet dhe mundësia për një armë tjetër, një pistolet e rrëmbyer, që të jetë përdorur nga ajdutët gjatë përleshjes. Pronari i vilës është tashmë nën hetim, ashtu si dhe shqiptari i plagosur që ndodhet në një spital në Napoli. Ngjarja ka shkaktuar troditje të madhe në komunitetin shqiptar në Itali dhe pritet të ndezë debate mbi çështjen e sigurisë, vetmbrojtjes dhe përgjegjësisë ligjore në raste të tilla ekstreme. Lumi Vjosa i shpallur 2 vite më parë si park kombëtar dhe i konsideruar si lumi i fundit i egër në Europë, është duke u përballur me një krizë të rëndë mjedisore. Në ujërat e tij po derdhen mbetje të shumta të naftës, të cilat kanë bërë që biodiversiteti të shkatërrohet plotësisht në pjesë të caktuara të lumit. Lumi Vjosa, i njohur si vetmi lumi i egër në Europë dhe i shpallur park kombëtar vetëm 2 vite më parë, ndodhet sot përballë një krize mjedisore të përmasave alarmante. Ujërat e tij po ndodhen rënd nga mbetjet e naftës dhe përpunimi i asfaltit, të cilat derdhen në to përmes degëve që e furnizojnë. Ekspertët mjedisor tërheqin vëmendjen se mjaftojnë vetëm disa litra naftë për të ndotur mijëra litra ujë të pastër, por situata aktuale është shumë më e rëndë se kaq. Lumi është kthyer në një rrjedhë të zezë, me përbërje që më shumë ngjan me katranin sesa me ujin. Organizata Blue Heart Rivers ka publikuar pamje rronditëse nga tereni, ku dëshmohet se pjesë të tëra të degëve që derdhen në Vjos janë të mbuluara me një shtresë të trash nafte të papërpunuar. Urli Sheishelman, CEO i organizatës mjedisore River Watch, i veshur me qese plastike në këmbë, është futur vetë në këtë zonë të ndotur dhe ka dokumentuar gjendjen katastrofike. Ai ka gjetur një gjarë për ujë të ngordhur që nuk kishte mundur të largohej nga helmi që e kishte mbuluar. Kjo nuk është më ujë, është vetëm naftë bruto, është balt, është e trashë si katran dhe ka një thellësi rreth 10 cm. Ajo që shoh këtu është një nga shembujt më të këqij të shkatrimit të lumit që kam parë ndonjëherë. Dhe fakti që ndodh brenda parkut kombëtar është një turp i madh, tha Eshelman ndër të tjera. Sipas tij, biodiversiteti në zonë është tashmë i azgjesuar dhe qindra gjallësa kanë ngordhur si pasojë e kësaj ndotje. Ky skandal del në dritë vetëm pak ditë pas deklaratave zyrtare nga Ministrja e Turizmit dhe Mjedisit Mirela Kumbaro, e cila njoftoi se lumi Vjosa është në proces për të përfshirë në listën e trashëgimisë së mbrojtur nga UNESCO, si pjesë e programit Njeriu dhe Biosfera. Por realiteti në terren rrezikon seriozisht jo vetëm këtë status, por edhe statusin e njohur si lumi i fundit i egër në Europë. Kjo situatë përbën një krim të rëndë mjedisor që kërkon reagim të menjëhershëm nga autoritetet shqiptare. Ndodh si duhet të identifikohen dhe të përballen me drejtësinë, pasi heshtja institucionale në një rast të tillë nuk është vetëm papërgjegjshmëri, por bashkëfaqësi. Pushuesit e plazhit të malit të Robit kanë denoncuar gjendjen alarmante të plazhit publik i cili është lënë në mëshirë të fatit nga Bashkia e Kavajës. Ambienti i plazhit është i ndodhur me plera, ndërkohë që në det shkarkohen edhe ujërat e zeza. Pushuesit në malin e Robit kanë denoncuar gjendjen alarmante të plazhit publik të vetëm që ka mbetur në këtë zonë bregdetare. Sipas tyre, plazhi është lënë në mëshirë të fatit nga Bashkia e Kavajës.
me ambiente të ndotura, plehra të shumta dhe shkarkime ujërash të zeza që përfundojnë direkt në det. Vetëm ju keni ngelur që të flisni për këtë vend, se pushteti vendor dhe qendror nuk bën asgjë, përveç se japin leje ndërtimi, shprehen banorët përmes një denoncimi. Ata theksojnë se plazhi publik lihet të degradojë qëllimisht dhe kësaj pushuesit përballen me rrezik infeksionesh për shkak të mungesës së higjienës dhe infrastrukturës minimale. Banorët dhe pushuesit kërkojnë ndërhyrje të menjëhershme nga autoritetet për pastrimin dhe menaxhimin e zonës, pasi sipas tyre është kohë të flitet për pritjen e miliona turistëve, ndërsa kushtet janë skandaloze. Ishulli i Sazanit pritet të shndrohet në një nga destinacionet më luksoze turistike fal projektit të fituar nga Jared Kushner, dhëndri i Donald Trump. Megjithatë, disa organizata mjedisore kanë ngritur shqetësimin për ndikimin që mund të ketë ky projekt në mjedis dhe qëndrueshmërinë e zonës, e cila në fakt është pjesë e parkut detar kombëtar Sazan Karaburun. Ishulli i Sazanit pritet të shndrohet në një destinacion luksos turistik fa një investimi ambicios të firmosur nga dhëndri Donald Trump. Kompania e tij ka marrë me qira për 99 vjet ishullin që deri tani ka qenë pjesë e një zone të mbrojtur dhe me histori ushtarake. Projekti përfshin ndërtimin e një resorti ekskluziv me villa, hotele, marina dhe ambiente rekreative, duke ruajtur disa prej strukturave ekzistuese, si pjesë e një muzeu të gjallë. Qeveria shqiptare ka shpallur projektin si strategjik dhe preqoj të krijojë mbi 1000 vende pune dhe të sjellë përfitime për ekonominë vendase. Pavarësisht pritshmërive ekonomike, projekti ka ngjallur debate të shumta në opinionin publik dhe mes organizatave mjedisore. Sazani është pjesë e parkut detar Karaburun Sazan, një zonë me biodiversitet të pasur që kërkon mbrojtje të rrep. Ekologët paralajmërojnë për mungesën e një studimi të plotë të ndikimit në mjedis dhe rrezikun e dëmtimeve të parikuperueshme, sidomos në mungesë transparence për trajtimin e mbetjeve ushtarake dhe eksplozivëve të mundshëm. Projekti sheh gjithashtu përmes një lente gjeopolitike, pasi përfshirje e Kushnerit lidhet me afërsinë e tij me rrefin e Donald Trump dhe rolin e mundshëm të SBA-ve në rajon. Disa analistë interpretojnë si një përpjekje për të frenuar depërtimin e interesave ruse dhe kineze në jug të Adriatikut. Nëse suksesi i projektit do shërbesi precedent për ndërmarrje të tjera ndërkombëtare në mesdhe, kjo mbetet për tu parë. Ndërsa disa vendase quajnë tashmë ishulli i Trumpëve, të tjerë janë të shqetësuar për ndryshimin e karakterit të zonës, ka frikë për izolimin e komuniteteve lokale dhe zëvendësimin e popullsisë përmes prurjes së punonjësve të huaj. Megjithatë, projekti ndodhet ende në fazat fillestare dhe mbetet të shihet nëse do të realizohet siç është parashikuar apo do të mbetet një tjetër ëndër e madhe e pashkruar në brigjet e Jonit. Elis Lila, një i dënuar me 11 vite burg në Itali për trafik droge dhe prostitucion, ka kundërshtuar ekstradimin nga Britania ku jeton prej vitit 2016, me argumentin se kjo gjë do të pengonte të ardhmen e djemve të tij në ekipet futbollistike të Premier League. Megjithatë, ky argument nuk është marrë për bazë nga trupi gjykues. Një shtetas shqiptar, i dënuar më parë në Itali për trafik droge dhe prostitucion, ka apeluar kundër ekstradimit nga Mbretëria e Bashkuar, duke argumentuar se ky veprim do të dëmtonte shanset e djemve të tij për të ndjekur një karrierë si futbollista profesionist. Elis Lila, 40 vjeç, mbriti në Britani në vitin 2016 përmes një kamioni, pasi ishte dënuar nga autoritetet italiane në vitin 2012 me 11 vite burg, dënim që nuk e ka vuajtur asnjëherë. Ai është aktualisht i vetë punësuar si punëtor ndërtimi dhe jeton në Angli me bashkëshorten dhe 3 fëmijët e tij. 2 nga djemtë e tij janë të regjistruar në Akademinë Watford CC, ndërsa djali më i madh raportohet se është në prag të përfitimit të një burse nga një klubi Premier League. Avokatët e Lilës kanë argumentuar se ekstradimi do të shkelte nenin 8 të Konventës Evropiane për të Drejtat e Njerëzit, që mbron të drejtën për jetën familjare. Ata kanë theksuar se familja e tij është e integruar në Britani dhe se mungesa e tij do të rrezikonte mirëqenien emocionale dhe zhvillimin profesional të fëmijëve të tij. Megjithatë, kërkesa për të bllokuar ekstradimin është rrëzuar. Gjykatësi theksoi se Lila është i vetëdijshëm për rrezikun e ekstradimit kur vendosi të ndërtonte jetën e tij në Mbretërinë e Bashkuar. Ai shtoi se ndonse ndikimi emocional ndaj familjes është i kuptueshëm, nuk është i pazakontë në rast të ekstradimi dhe nuk mjafton për të anuluar vendimin. Rasti i Lilës vjen në një kohë kur autoritetet britanike janë vënë në kritika për lehtësimet të cilat disa të dënuar ju shmangen ekstradimeve, ndërkohë që raste të tjera si ai Olsi Behelulit, një tjetër shqiptar i përfshirë në trafik droge, kanë ngritur debate për zbatimin selektiv të drejtësisë.
Kina mund të përshkallëzojë konfliktet në Tajvan dhe të përdorë Rusinë për të shpërqendruar NATO-n në Europë. Kështu ka deklaruar sekretari i përgjithshëm i NATO-s Mark Rutte, i cili bëri thirrje për rritjen me 5% të prodhimit të brendshëm bruto në buxhetin e mbrojtjes, duke shtuar se organizata duhet të jetë shumë vigjilente. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Mark Rutte ka ngritur alarmin për një strategji të mundshme të Kinës që mund të përfshijë përdorimin e Rusisë për të krijuar tensione në Europë, nëse Pekini vendos të përshkallëzojë situatën në Tajvan. Sipas tij, kjo do detyronte NATO-n të përhapte vëmendjen dhe burimet në dy fronte të rrezikshëm, Azinë dhe Europën. Rutte tha se Kina po fuqizon ndjeshëm kapacitetet e saj ushtarake dhe se vende si Japonia, Korea e Jugut, Australia dhe Zelanda e Re janë afruar me NATO-n nga Afrika për një konflikt të mundshëm. Ai theksoi se një agresion i mundshëm ndaj Tajvanit mund të shoqërohet me provokime ruse në Europë për të shpërqendruar aleancën. Në këtë kontekst, NATO duhet të jetë vigjilente dhe e përgatitur. Rutte kërkoi rritje të buxhetit për mbrojtjen deri në 5% të prodhimit të brendshëm bruto për të përballuar sfidat e reja, duke theksuar se përforcimi i industrisë së mbrojtjes nuk është vetëm domosdoshmëri strategjike, por dhe ekonomikisht i rëndësishëm. Ai shtoi se NATO është në një proces transformimi për të bërë më e fortë dhe më reaguese ndaj kërcënimeve komplekse që po shtohen, ndërsa mbështetja për Ukrainën mbetet në qendër të prioriteteve të saj. Çdo agresor që mendon të sfidojë NATO-n, duhet ta mendojë dy herë, përfundoi Rutte, duke nënvlizuar përkeqësimin e situatës globale dhe nevojën për mbrojtje të fuqishme të territoreve aleate. Zonja dhe zotërin, ka qenë kjo që ka përgatitur për këtë edicion informativ, duke ju falendëruar për vëmendjen tuaj, bashkë mirupafshim.